Gjykata kushtetuese ka kërkuar edhe një herë kuvendit që të shprehet për t'ia çuar gjykatës kushtetuese komisionit që u ngrit për çështjen e mandatit. Ta në vend që të rimbledhin komisionin, këta po ndërtojnë komision të ri, duan ndërtojnë komision të ri. Po jo, më zoti Abile, para dhe për ta bërë dhe një procedurë çështje nga para. Jo zoti Abile. Nuk është e pavërtetë do vjen keq. Vërteta ju e cila është ajo? Një sekond çani, mos e dublo Abile. Këshilli i legjislacionit duhet zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese kuvendit dhe nuk e zbaton. Të mbaroj rubrika dhe po pra, ja, pra, të mbaroj të dëgjojm Gogun pra. Alibe nuk është tuaj shkruar. Alibe tash Alibe, më fal. Ska që do të kam një sekond mos dubloni njëri tjetrin se do të dëgjoj. Po pra, ja bëj një përgjigje. Jo se ju nuk shtoni ska shkelur të drejtë Alibe, mos e vetëm më pak. Është vetë këtu ai po të po të jetë. Alibe ka këshilli i legjislacionit, zoti Alibe ja ka çuar këshillit të mandateve, nuk ka krijuar të ri. Dhe i thot këshilli i mandateve siç i takon, fillo procedurën, kaq e tjerë. Nga e para. Si nga e para. Procedura pra që duhet bërë në parlament. Procedura që quhet një kushtetuese do bënë nga e para, do të çonë pragu e para. O zotri, nuk kemi çuar procedurën kushtetuese. Kemi marrë dhe kemi shikuar po detajet. Detajet nuk bëjmë ne, prandaj mi ka ndisur këtu nëse nuk bëjmë detajet. Kjo ajo që keni bërë juve është që keni rifiluar procesin nga e para dhe keni shtyrë për ta mbrojtur. Mendimi i gjykatës kushtetuese është që të ribëni edhe një herë atë kërkesën dhe ta shqyrtoj. Ne s'ka rëndësi. Ka shkelje anton? Është shkelje? Keq kanë bërë këta? Jo se kot janë punjos tani me që u futën te kjo. Logjik, nuk ka çfarë shqyrtosh një të çështje. A ka shkelje? A ka shkelje kështu? A shkelje ligji kjo që po ndodh? Pra duhet zbatoj vendimin e gjykatës. Po zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Do të zbatosh. Është vetë kjo që kanë bërë këta po them, kjo që kanë bërë këta. Është devijim pra jashtë. Logjika ta do që është shkelje, logjika. Pra kërkoj një debat juridik vaktu, se do të zgjidhim. Po ne tani ta diskutojmë, se përndaj nuk diskutojmë. Ska rëndësi, diskutojmë kur të doni. Unë jam jurist, nuk ka pasur lejoni që të flas. Ne kemi përfundoi zoti Avilega. Është fare konflikt interesi vendimin e më gjykata kushtetuese, nuk kemi kuvon. Mosi shembull mos, ç'pun kemi, nuk kanë. Nuk kishte ashtu siç tat juve. Ç'është shumë rëndësishme. Po pra. Prita dëgjojmë zoti Avilega. Po. Ku e kishim, e kishim te komisionet. Dhe si është këpun, kjo është kështu, me që zoti Gogu bëri sa pyetje, bëi dhe një pyetje. Ne kemi dosje si sterilizimi, si inceneratorët, ku preken zyrtarët lartë të Partisë Socialiste dhe që duhen hetuar dhe që deri zoti Gogu tu tani dhe na bën dhe avokatinë këtyre çështjeve. Po bëj edhe unë një pyetje me që donë pyetje zoti Gogu. Si shpjegohet që një pastor i nderuar mbron korrupsionin? Çfarë detyron? Ah, shumë faleminderit. E ke pyetjet përsëritur, por do të përgjigjem me shumë. E para punës një herë nuk e kam bërë dhe nuk kam për ta bërë në asnjë moment dhe ndaj jam në këtë krah. Sot, unë besoj që e drejta e çdo shqiptari të ndeshëm është pacienti zero me korrupsion, duhet të dali nga dhoma ku përgatitet vaksina antikorrupsion. Kjo është përgjigja ime për ty. Pacienti zero me korrupsion, duhet të dali nga laboratori ku përgatitet vaksina antikorrupcion. Kaq.